Atmosfera festive ka trukitur me magjinë e saj edhe këtë fund vit në Albanian College në Durres. Është ndëruar tashmë në traditë. ACD ka hapur dyert e saj për vogulushët e shtëpisë foshnjës dhe qendrës rezidenciale të qytetit të Durresit, për të cilët ishin angazhuar në përgatitjen e një feste plot ngjyra, emocione dhe dhurata, të përgatitura me dashuri nga bashkëmoshatarët e tyre. Drejtoresha Albanian College në Durres, Naomi Paulik, theksoi se organizimet të tilla I shërbejnë më së miri nxënësve të kolegjit që të mësojnë rëndësinë e dhënies së kontributit për komunitetin, dhe festat, nënvizoi më tej Paulik, janë momenti më I mirë për të dhuruar më shumë dashuri. Këto evente janë të rëndësishme sepse I mësojnë nxënësit si të japin në komunitet dhe festat janë mënyra më e mirë për të dhënë dashuri dhe shërbim për të tjerët. Prandaj ftojmë çdo vit njerëz nga komuniteti me të cilët ndajmë dhe dhurojmë. Ne ftojmë familjet e nxënësve të kolegjit të bëjnë nga një pako për secilin person të caktuar dhe shtëpia e fëmijës, dhe nxënësit zgjedhin se për cilin fëmijë do të përgatisin dhuratën. Kjo është thjesht një mënyrë simbolike sepse ne bëjmë më shumë gjëra për komunitetin. Nxënësit tanë u treguan të gatshëm dhe shumë të lumtur për të përgatitur me dëshirë dhuratat. Mësuesit Albanian College e cilësuan të si një mundësi shumë të mirë që u jepet fëmijëve për të gërshetuar të mësuarin me argëtimin, si dy elemente të rëndësishme në zhvillimin e tyre. Grupi I pari kopshtit dekoroi kapelet si dreri I krishtlindjeve. Kjo është një ndër gjërat që kemi realizuar për festën e vitit të ri. Janë bërë pundore për pemën e vitit të ri, dhurata e të tjerë. Kjo gjë është shumë e rëndësishme për zhvillimin e fëmijëve që të kënaqen dhe argëtohen njëkohësisht. Ne si departamenti fizikulturës kemi realizuar lojra të ndryshme, ku kemi futur si personazhe dhe babagjyshin e vitit të ri. Një ndër lojrat është vendosje babagjyshit në port dhe fëmijët që realizojnë golat. Në fund fëmijëve pjesëmarrës I jepen edhe dhurata. Kjo I kënaq më shumë ata. Dhuratat e përgatitura nga fëmijët Albanian College në Durres për bashkëmoshatarët e tyre të shtëpisë së foshnjës dhe qendrës rezidenciale ishin dhe momenti më emocionues I festës. Është viti I tretë që organizojmë këtë event për fëmijët, sidomos për qendrën rezidenciale dhe për shtëpinë e foshnjës. Janë të mirëpritur të vinë çdo herë. Dhurata të ndryshme janë të disponueshme. Ne kemi krijuar disa aktivitete të vogla që ndihmojnë fëmijët që të bashkëpunojnë me njëri tjetrin, si vizatime në fytyrë, karaoke dhe gjëra të ndryshme. Për ne është një event shumë I mirë sepse punojmë me disa grup mosha fëmijë. Dhuratat përmbajnë lodra, veshje, edhe çdo lloj gjëje tjetër që I duhet një fëmijë. Edhe për mua është viti I parë dhe jam vërtet e lumtur sepse është një event shumë I bukur që I bën fëmijët të lumtur, edhe kjo është gjëja më e rëndësishme për ne. Janë lojra për shembull të luajmë futboll, shohim filma për të qeshur. Është diçka që ato e kanë qef se ne kemi bërë çdo vit këtë, edhe duam që akoma ato të kënaqen me ne. Për dhuratat e tjera që duan t'i sjellë këtë fundvit babagjyshi, fëmijët shkruan dëshirat e tyre në kartolina, ndërsa pjesa e organizimeve festive ishin dhe shfaqja e filmave vizatimor në kineman e kolegjit. Si dhe numrat e shpejtësisë të prestigjatorit Kris, të cilat entuziazmuan shumë fëmijët. Now everybody wiggle your fingers like this. Say abracadabra. Po unë kujtoj që kishte një gjatë të ndorë dhe kishte vënë aty të lëmbaci edhe kur e prek, unë vini gjatë të dhe plas të lëmbacin. Pëlqeu? Po. Të gjitha dhe mua.
Po më shumë edhe mua për nxorrit syzet e shokut tim Luis. Ishte edhe ajo me rrath, ajo ishte shumë e bukur. Mua më pëlqeu më shumë ajo me lug, kur zhduku lugët, sepse ishte një tip magji edhe pse nuk e kishte bërë magjinë më të vërtet, po në sy të spektatorëve ngjante si një magji. Jo. Të pëlqeu më shumë. Më pëlqeu kur fluturonte tavolina. Në fund nxënësit e Albanian College përcollën dhe urimin e tyre për bashkëmoshatarët në atmosferën e festave të fundvitit. Unë kam emrin Roy. Roy, po kënaqesh sot? Po. Lura të mua. Po Luin si po kërcej. Gëzova festën e vitit të ri. Happy New Year